Pas ditën e djeshme, kandidati për kryetar i Partisë Demokratike të Shqipërisë, Ibsen Elizi, ka zhvilluar një takim me anëtarët të Partisë Demokratike Durrës. Opozitari ka bashkëbiseduar me të pranishmin duke vënë theksin te domosdoshmëria e largimit të qeverisë Rama, që ka çuar vendin në një situatë të pazakontë dhe alarmante. Vetëm duhet transparenca, dielli, dhe duhet ju zhbësh lidhet me ku i kanë. I kanë gjithë në offshore-ën, i kanë thënë xhungël në kuptimin e plot fjalës së xhungël. Jemi në xhungël, që në momentin që pranohet në fshore. Ai që në momentin që këtu nuk merret askush me të, duhet ta di mirë, jemi në xhungël. Tu nuk e pret, nuk e di se çfarë të ndodh. Dhe këtu i kërkoj Sali Berishës, doktor, merru me këto. Edhe un po e nxis me kandidimin tim, merru me çështje serioze, dhe hajde ta mundim me Tiranën. Ibsen Elizi do të kandidojë në datën 22 maj përballisht kreut historik të Partisë Demokratike të Shqipërisë, Sali Berisha, për të fituar votë besimin për të drejtuar partinë opozitare më të madhe në vend.